Përshëndetje. Receta jonë për sot do jetë pul me përshesh. Jo vetëm me gjeldeti mund të bëjmë përshesh, por mund të bëjmë edhe me pul fshati o pul të çfarë doshme. Në fillim do marinojmë pulën me piper të zi, vegeta dhe këtu kam shtrydhur një portokalle dhe pak vaj. Ndërsa për përsheshin kam bërë një kulaç, të cilin e kam bërë me raportin 3 filxhan miell misri dhe 3 filxhan miell gruri dhe 1 filxhan miell misri. Ktu kam marr gjysmë kile planca zëmra, i kam grir, një qep mesatare, krip dhe për erës do përdorim menexhik. Filloj me përgatitjen. Në fillim do merremi me pulën, do ta marinojmë me vegeta, siç e thash më sipër. Shtojmë piperin e zi. Pulës ja kam prirë këto bishtat e krave, pjesa mbrapa pastrojt dhe e kam hapur mes për mes. Dhe do t'i jedhim pak lëng portokalli. T'i jedhim qita ndej lëng portokalli. Dhe në fund fare jedhim vaj ulliri. Do ta lëm për 10 minuta dhe më pas do ta pusim në furrë. Do ta gjatë kohës së pikës do ta kthejmë nga të dy anët e shikojmë procedurat hap pas hapi. Fillojmë përgatitjen e përsheshit. Në fillim do kaurdisim lehtë qepën. Në një tenxhere ku kam hedhur më parë 50 ml vaj ulliri, shtojmë qepën. Do ta lëm të marrë një kaurdisje të lehtë. Shtojmë pak prip, të na zbutet qepa më shumë. Shtojmë gjithashtu edhe plëncat e zëmra që i kemi të optuar. Si që thash më sipër, janë gjysmë kilogrami plëncat. Plëncat pule. I përzijmë deri sa të përlargohet gjaku, plotësisht, të ndryshojë ngjyrë. Mishi u mori një kaurdisje të lehtë dhe tani do t'i shtojmë ujin gati 2 kg ujë. E lëm të zijë për gati 40 minuta me kapak dhe më pas kthehemi. Pula u marinua për 10 minuta e fusim në furrë në temperaturën 200 gradë për gati 1 orë. Siç e thash, gjysmore do ta lëm nga njëra anë dhe gjysmore nga ana tjetër. Në tenxhere na ka zier plancat dhe zemrat që patën, kanë zier pothuajse plotësisht. E rregullojmë tamam me krip. I shtojmë menexhikun, e përzim dhe e largojmë nga zjarri. Pula përfundoi së pjekur, gjatë kohës që e poqa e çpova disa herë me pik lart. Tashti pulën do ta lëm në vend në tavë si e kemi. Do ta ngrejmë lart. Dhe në gjithë sipërfaqen e tavës do shpërndajmë përsheshin. I largojmë pulën për pak çaste. Dhe në tenxherin në të cilën zjem lëngun, hedhim në gjithë sipërfaqen e tavës. Bëjmë një përzierje. Dhe shikojmë që poshtë tavës ka ujë. Do ta lëmë në furrë, furrin e kemi të nxehtë, se sa po kemi hequr pulën. Do ta lëmë për gati 15 minuta bashkë me pulën. Do shikojmë që përsheshi e ka fitur komplet lëngun e vet. Do lëmë dhe pulën këtu. Do ta lëmë të pushojë.
dhe më pas e kemi gati për 15 minuta. E lam për gati 15 minuta të pushoj në furin e nxehur dhe siç e shikoni e ka thisur komplet ujin, përsheshi është i shkrifët dhe shumë i shishëm. Tani e kemi gati për servirje. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Nëse ju pëlqejnë recetat tona, subscribe në kanalin tonë YouTube Pasion Kuzhine. Ju falenderoj që më ndiqni.